Kjo ka qenë singli i parë i Dua Lipës, Nami i Zi, dhe pastaj pushtoi botën kjo vajzë. Dhe përshirja që kishte këngë zyrtare Dua Lipa në YouTube me nga 2-3 milion views, gjëra që sa të tjerë i kalojnë me kohë sa nga këta tanë. Me gjithë të zërët pësitja me indjalë që keni vite që e keni qef, që e ndishtni, që ka arritur fitore të rëndësishme, dhe her pasere se që prodhonë sa lemet të qudishme, është Stine, ose Nesti, ose queni si doni, po është në linë direkte telefonike. Alo, mirë mëngjesë. Mirë mëngjes, më dëgjon? Po, të dëgjoj shumë. Si jeti? Stina, lëre si jemi ne, po na thuaj pak si jeti. Unë mirë, super. Super. Jo, do të dëgjoj. Pyete, kështu, tekstualisht, si je ti djalë? Se tani je edhe djalë. Po mirë, më shumë mirë, shumë mirë, nice fare. Si po shkon jeta jote? Jam okay. Jam okay. Mhm. Më mirë prishet tani. Ashtu. Po, duke gjyku nga Instagrami, pam që ishe vërdal në për koncerte, në për klabe, në për mbrëmje, ja shtetit. Po, mirë, oke. Okay, pastaj, ore, ishin vërtet ato fotot se ku ishe me një vënd nga këto egzotikët, a Barbados, a Maldive, ku ishe diku? Po, të vërtet ato nga të më gjohë. Dhe se këtë të shumë të ashtjes. Sa njerëz kanë fatin. Dgjoj. Stina, po ndodhen sa zhvillime në mënyrë paralele rreth teje, po nuk do të flisja për ato gjëra, do doja të pyesja për një gjë. Po më thuaj. Të gjithë çunat lart të poshtë janë në siklet, se çfarë do ndodhi javës tjetër për një javë, nga sot java është 14 shkurt data, do doja të pyesja ty se çfarë do bësh për 14 shkurt. 14 shkurt. 14 shkurt është ditë e bukur, po Un kam qef të... është dita dashuris? është dita dashuris, në më lish, po... Unë mendoj që të dita dashuris dhe ditë zëtit, për dytë dashurum. Dhe zëtit vetë në kafe në shkurti. Po unë fokus kam vajzën time, ato në më në momentin. Dhe kalej me vajzën, dhe normalisht edhe me familjen time. E kuptoj. Qarë, dhe të vajzë jote, shëqërusa jote për 14 shkurt? Po, normalisht. Më vjen mirë. Ore, një pyetje që na vjen në 069-992-6-6 për njësë që për në dikin live, mos ti që duke bërë vrap të djallë? Po, unë kam ndryshuar orarët e... Nuk jemë party all night long? Jemi këtu bashkë me natyrën. Ah, je në natyrë, duke bërë vrap? Po. O, sa mirë. Ore, që ne kë rikëthim në formë, rekuperim fizikë shu? Po, fillom duke kalu ato çajet e peshës edhe. U desh me bëktë. Zonë bën, zonë 2-3 muaj shumë, ku shikoj që kalonë faza. Në Instagram thonë që kur njerëzit janë nëpër në Instagram thonë që kur njerëzit janë nëpër lidhje të gjata, ato ndjen mirë. Kan tendencën të shëndoshën. Që ti tani e ke momentin që ke tendencën të dobësohesh? Më dëgjon? Më dëgjon tani? Po, tani po thoja, në Instagram thonë që njerëzit kur janë në lidhje të gjata kanë tendencën të shëndoshen. Je të ajo faze që po dobësohesh tani? Jo, po nuk po flas për nuk po flas për një peshë ekstreme, po flas vetëm për jo si puna ime. Jo si puna ime, me bargun tim serioz. Po dhe ti, okay, pra me sportin mund të di. Dgjoj, unë do doja shumë mbi të gjitha të vlerësoja për qartësin dhe qetësin dhe sportivitetin me të cilin ti e përsole për publikun tënd dhe për publikun shqiptar në përgjithësi, atë moment të jetës tënde që le t'i adresojmë elefantit në dhomë, tha, për ndarjen tënde. A, nuk e dije që kishte ndodhur kjo gjë këtë dy muaj të fundit. Ja, nuk e kisha rrugë të tjetë. Sa do të temë për pjesë të më? Jo, më bërë shumë kështë pjesë, sportivitetin. Jeta ka ullin gritët e vedoma. Që rovë dhe më të gujë forë, me i marë me sportivitet. Oke. Dhe të me qenë dakor që të janë ndodhën të janë. Jo, se zakonisht, dhe mos Shqipëri njërë është problemi që dhe mos kur kanë qenë martum njërëzit, më këllaj vritën se ndajnë shu. Për në marisë, nuk është në fjesë, nuk është e letë. Kalu e sfidat të tila, kush e ka kalu mbës e se din, po. Në më ndonë gjithmonë të respektoj situatën. Pregom gjithmonë thëmë Sa më kemi gjënë. E kuptoj. Më vjen mirë për këtë gjënë.
Si në... Mundohen, gjallë, normalisht nuk mundohen. Kur të të bëhet barku kështu kuadrata kuadrata, do rikthesh në këtë studio të na tregosh se si erdhe në formë. Nuk jam edhe ka nevojë ekstreme, nuk jam, thjesht më ndiej mirë prapa. Në natyrë është shumë e bukur. Më vjen shumë mirë që ndihesh mirë në këtë moment jetës tënde dhe të përshëndes dhe të falenderoj për këtë ndërhyrje telefonike. Ishte stinë, miq të dashur. Faleminderit, faleminderit. Ciao.